Lajmi për humbjen e kujdestarisë së fëmijëve të Arjolës. Juristja tregon si qëndron e vërteta. Aktoria e njohur Arjola Demiri është bërë pjesë e Big Brother VIP qysh nga dita e parë me 5 tetor të vitit 2021. Jeta e saj private ka qenë komentuar gjatë gjithë kohës së saj brenda në shtëpi për faktin se Arjola tash e disa vite është e ndarë nga bashkëshorti dhe ka 3 fëmijë. Kujdestarinë e të cilëve e ka fituar viteve të fundit. Kohën e fundit, në për portale, kanë qarkulluar lajme se ajo e ka humbur kujdestarinë mbi 3 fëmijët e saj për shkak se ka qëndruar 4 muaj brenda shtëpisë Big Brother dhe ish bashkëshorti i saj e ka shfrytzuar këtë mungesë të saj për të marrë kujdesin ndaj fëmijëve. Megjithatë, këto mbesin vetëm lajmet e pakonfirmuara për shkak se akoma nuk kemi pasur një reagim nga motra e saj apo dikush i afërt që të sqaroj ngjarjen. Shoqja e saj, Eva Vatoci, e cila me profesion është juriste dhe punon në gjykatën e Tropojës, për lajmi.net ka dhënë disa detaje ekskluzive për të sqaruar të vërtetën. Sipas saj, rasti është pjesë e gjykatës së apelit në Tiranë dhe deri në momentin që po flasim, nuk është zhvilluar asnjë seancë lidhur me kujdestarinë e fëmijëve të Arjola Demirit. Nuk ka asgjë të vërtetë, sepse gjykata e apelit në Tiranë ka të regjistruar çështjen për caktimin e kujdestarisë prindërore për Arjola Demirin dhe palën tjetër, por nuk ka zhvilluar akoma seancë gjyqësore, u shpreh Vatoci. Ndër të tjera, Eva tregoi se fëmijët e Arjolës janë shumë mirë nën kujdesin e familjarëve të Arjolës dhe nuk kanë asnjë mërzi apo paknësi ndaj familjarëve që po kujdesen për ta. Lajmi që është publikuar në disa portale është totalisht i pavërtet, pasi fëmijët e Arjolës janë lënë në kujdestari të plot të familjes së saj dhe të 3 fëmijët e saj nuk kanë shprehur asnjë mërzitje apo pa kënaqësi ndaj familjarëve ku ata po qëndrojnë, por përkundrazi po rriten me shumë dashuri dhe për kujdesjet e veçantë, shprehet juristja Vatoci. Në anën tjetër, largimi i Arjolës nga fëmijët prej 4 muajsh është komentuar në përportale si pretekst që ish bashkëshorti e ka shfrytzuar për të marrë kujdesin ndaj fëmijëve. Gjë që si pas juristës Vatoci, kjo gjë ndodh vetëm nëse fëmijët dëshirojnë të zgjedhin se me cilin prind duan të rrinë, me konsultimin e psikologut dhe vendimin e gjykatës. Qëndrimi apo largësia e Arjolës nga fëmijët për përgjatë këtyre 4 muajve në Big Brother VIP është dëshmia me e gjallë e një nëne që bën sakrificë dhe pikërisht për këtë fakt Arjola e ka nisur këtë rrugëtim që është pranuar dhe mbështetur nga fëmijët e saj. Fëmijët, siç e përmenda edhe më lart, janë në kujdesin e veçantë të familjarëve dhe askush nuk mund t'i hes fëmijës të drejtën për të qëndruar me gjyshrit dhe tezën e tyre. Fëmijët janë në moshë madhore për të shprehur dëshirën e qëndrimit tek njëri apo tjetri prind para psikologut dhe gjykatës, përfundoi Vatoci. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja të rreth showbizit.